Ideja e korrigjimit të kufive, dialogu me Beogradin, arritja e një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse mes Kosovës dhe Serbisë vijojnë të jenë në fokus të zhvillimeve politike si në Kosovë ashtu edhe në Beograd. Pikërisht për të folur për këtë çështje, kam kënaqësinë të kem sot në studiuesin Enver Bytyçi. Përshëndetje. Zoti Bytyçi, ju jeni një njohës i mirë i rajonit dhe duat flasim pikërisht ta nisim këtë bisedë në fakt me vizitën e presidentit Vuçiç sot në Kosovë. Si mendoni se do të shkojë kjo vizitë e cila po shoqërohet me masa të larta sigurie? A mund të ketë situata të papritura? Nuk besoj dhe shpresoj që të mos ketë asnjë situatë të papritur për vizitën e zotit Vuçiç në Kosovë, kryesisht në veriun e Kosovës sot dhe nesër me siguri në vend takime tjera të Republikës së Kosovës. Nuk ka dhe nuk do të ketë incidente për shkak se shqiptarët nuk janë të interesuar të kenë incidente. Çdo incident për shqiptarët do të ishte një provokim për ata. Nuk do të ishte në funksion të qetësisë, të paqes, stabilitetit. Dhe çdo cënim i paqes dhe stabilitetit është gjithmonë në favor të kundërshtarëve të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, domethënë në funksion të Serbisë. Vuçiç do të vizitojë liçenin e Ujmanit, një nga pasuritë më të mëdha natyrore të Kosovës, një vend shumë i kontestuar mes shqiptarëve dhe serbëve në komunën e Zubin Potokut në veri të Kosovës. Një flamur i madh serb është vendosur në fakt në digën e liçenit të Ujmanit. A mendoni se pala serbe po mundohet përcjell një mesazh të qartë me vendosjen e këtij flamuri si dhe me vizitën e Vuçiç pikërisht në këtë moment? Natyrisht që vizitat e udhëheqësve politik të Beogradit në Kosovë janë shoqëruar vazhdimisht me simbole kombëtare të Serbisë dhe është e paevitueshme kjo. Nëse flamurit janë të mëdhenj apo të vegjël, është në dorën e atyre që presin këta udhëheqës politik të Beogradit, por në vetvete vizita është një provokim, do ta quaja unë, pavarësisht se ajo është zhvilluar me imponimin e Bashkimit Evropian dhe konkretisht së ngarkuarës për politikë të jashtme në Bruksel, zonjës Mogherini. Gjithsesi, në vetvete unë nuk e shoh të rrezikshme edhe vizitën e zotit Vuçiç në liçenin e Gazivodës, siç i thonë serbët, ose të Ujmanit, siç i thonë shqiptarët. Por kjo vizitë ka një mesazh. Mesazhi i saj është se ky liçen, sipas zotit Vuçiç, ju shërben edhe shqiptarëve dhe serbëve. Atëherë mesazhi është: hajde të ndajmë gjërat së bashku. Por çfarë do ndahen? Natyrisht që është në funksion të idesë që kaq kohë diskutohet dhe debatohet të ndarjes së territorit të Kosovës, të asaj që shpeshherë konsiderohet korrigjimi i kufive, të asaj që unë do të thoja është ndryshimi i kufive dhe jo korrigjimi i kufive, dhe së fundit të asaj që Kosova do të duhet t'i jepte Serbisë në këmbim të njohjes dhe të implementimit të rrugës së vet drejt pavarësisë së plotë. Pra ju flisni për një ndryshim kufish dhe jo për korrigjim kufish? Ju mendoni se do të ketë ndryshim të kufive? Unë nuk mendoj se do ketë ndryshim as korrigjim të kufive. Shpresoj që kjo nuk do të ndodhi. Por përpjekjet janë të fuqishme që kjo të ndodhi. Përpjekjet fillestare sigurisht që kanë ndodhur në Beograd. Përveç që ish kryeministit serb Koshtunica, të gjithë të tjerët, duke filluar nga Ćosić në fundin e viteve 80. Më vonë, madje edhe Miloševići do ta pranonte një ndarje të Kosovës në këmbim të mos sulmimit nga ana e NATO-s. Gjinxhić është i pari udhëheqës politik serb që e ka shtruar këtë çështje sa kohë që ai ishte kryeminist i Serbisë. Më vonë, Dačić, Tadić e ka ripërsëritur si ide. Drašković gjithashtu. Dhe deri tek Aleksandar Vučić sot. Ideja e ndarjes së Kosovës është pra një ide permanente e përpunuar në Beograd. Nuk është hedhur në tregun mediatik dhe publik për shkak se Beogradi ka punuar në dy drejtime. Së pari të bindë Tiranën zyrtare që
kjo zgjidhje është e drejtë dhe e zgjuar për të sheshuar konfliktin shqiptaro-serb, së dyti pastaj për të bind lideret politik në Prishtinë për këtë zgjidhje, dhe së fundi mbas kësaj për të bindur edhe fuqitë perëndimore për këtë zgjidhje. Zoti Rama, sipas ministrit të jashtëm të Suedis, Carl Bildt, ka qenë që prej vitesh dakord me idenë e ndarjes Kosovës. Kështu që problemin me Tiranën Vuçiç e ka zgjidhur së pari. Problemin me Prishtinën ka zgjidhur nëpërmjet zotit Rama, duke bindur zotin Thaçi. Problemi është që shumica dërmuese e politikës dhe e qytetarëve të Kosovës janë kundër këtij opsioni. Dhe problemi është politik, problemi është ligjor, juridik, sepse juridikisht askush nuk ka mandat që të diskutojë për kufijtë e Kosovës. Është juridik ndërkombëtar sepse në vitin 1992 fuqitë e mëdha, kur u mlodhen për të diskutuar krijimin e shteteve të reja nga ish Jugosllavia, u vendos që kufijtë e ish republikave ose të shteteve që burojnë nga ish Jugosllavia nuk do të mund të ndryshohen. Ka një vendim ndërkombëtar, ka një ligj ndërkombëtar të depozituar në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, sipas cilit çdo njësi konstituive që del nga ish Republika Federale e Jugosllavisë nuk do të dali me kufijtë që ka patur në kohën e Federatës Jugoslave. Nga pikpamja ndërkombëtare, nga pikpamja ligjore e shtetit Kosovës, Kushtetuta e Republikës Kosovës sankcionon qartë që kufijtë dhe integriteti territorial i Kosovës janë të pacënueshëm, të padiskutueshëm dhe të patjetërsueshëm. Në këtë kuptim, as presidenti i Republikës, as madje parlamenti i Kosovës nuk kanë tagër sipas kushtetutës, duhet të ndryshojnë kushtetutën dhe pastaj të fillojnë bisedime për të këmbyer territore, për të ndarë Kosovën, për të korrigjuar kufirin, për të devijuar kufirin e kështu me radhë. Pa ndryshimet kushtetuese është e pamundur që dikush të fillojë një tentativë të tillë. Kështu që unë nuk e shoh të mundshme të arrihet ndarja e Kosovës, ose devijimi, ose korrigjimi, ose ndryshimi i kufive, por në rrethanat që zhvillohen në Ballkan, gjithçka mund të ndodhë. Ndërsa komuniteti ndërkombëtar tashmë është i diferencuar në kuptimin e qëndrimeve politike, një pjesë nga komuniteti ndërkombëtar mendojnë që nëse të dy palët bien dakord, pse jo, mund të ndryshojnë kufijtë. Një pjesë tjetër janë kategorikisht kundër ndryshimit kufive. Sot, kancelarja gjermane Angela Merkel në Shkup deklaroi qartë që problemet nuk mund të zgjidhen me ndryshim të kufive, por duhet të respektohet integriteti territorial i vendeve të Ballkanit. Arsyeja është shumë e qartë. Ndryshimi i kufive midis Kosovës dhe Serbisë do të krijojë një precedent pa diskutueshëm. Për ndryshimin e kufive midis Bosnjë-Hercegovinës dhe Serbisë, do të cënojë integritetin territorial të Maqedonisë, sepse është e pamundur që serbëve t'u jepet e drejta të krijojnë shtet etnik dhe shqiptarët të vazhdojnë të jetojnë në 5 shtete të ndryshme të Ballkanit. Është e pamundur që serbët e Bosnjë-Hercegovinës të mos marrin guxim dhe kurajo nga ky ndryshim për të kërkuar edhe ata bashkimin ose pavarësinë e Republikës Srpska, ose bashkimin me Serbinë. Pra, presidenti do të jetë zinxhir, dhe jo vetëm Ballkan. Unë kam bindjen që e kjo mund të sjellë destabilitet? Absolutisht, ndryshimi i kufive është gjëja kryesore që sjell destabilitet. Çdo gjë tjetër mund të sjellë stabilitet, ndryshimi i kufive është absolutisht e sigurt që sjell destabilitet. Edhe nëse ndryshimi i kufirit midis Kosovës dhe Serbisë nuk do sillte destabilitet, është më së e sigurt që ndryshimet e tjera do sillin destabilitet. Por ajo që desha të thoja është se Rusia gjithashtu është interesuar shumë për shkak se krijon precedentin për të legjitimuar aneksimin e Krimes dhe për të legjitimuar ndërhyrjen e saj në Ukrainën lindore dhe aneksuar pjesë të tjera të Ukrainës. Po kështu në Moldavi e vendet tjera ku ka pakica ruse.
Zhvillimi i negociatave të datës 7 shtator u prit me interes të madh edhe për faktin se u propozua korrigjimi i kufive, por në Bruksel delegacioni i Serbisë nuk u paraqit, ndërsa Thaçi u shpreh se fillimisht delegacionet takohen me Mogherinin dhe më pas nisin takimet trilaterale. Deklaratë që u shoqërua dhe me një reagim të presidentit serb, i cili konkretisht tha mos luani me durimin e Serbisë. Çfarë ndodhi sipas jush? Përse dështoi ky takim i pritshëm? Takimin e Bruksel ishte paralajmëruar të dështoj. Zoti Thaçi një natë para në një televizion shqiptar deklaroi se bisedimet me Serbinë janë të vështira, se takimet e mia me zotin Vuçiç janë të padëshirueshme, po janë të domosdoshme, dhe për t'i dhënë vërtetësi deklaratave të presidentit të Kosovës, unë besoj shumë që mos takimi në Bruksel është inskenuar. Me qëllim që opinioni publik t'i thuhet që po, është vërtet, është vështirë që të merresh vesh me ta. Prandaj, me qenë se është kaq vështirë, ideja ishte edhe në intervistën e zotit Thaçi, atëherë duhet bëhet kompromisi. Dhe kompromisi, sipas zotit Thaçi dhe zotit Vuçiç, është këmbimi i territorëve. Pra, legjitimimi i rezultatit të bisedimeve në dialog ka qenë synimi kryesor i dështimit të këtyre bisedimeve. Dhe ajo çfarë konstatoj unë ka të bëjë me faktin se në dialogun Kosovë-Serbi tashmë është përcaktuar rezultati. Është njësoj si një ndeshje futbolli. Cili mund të jetë ky rezultat sipas jush? Të dy presidentët, të dy krye negociuesit kanë përcaktuar si zgjidhje ndryshimin e kufive. Dhe në një dialog ku përcaktohet finishi, ku përcaktohet rezultati, atëherë pse duhet dialogosh? Është njësoj si në një ndeshje futbolli. Nëse dy trajnerët ose dy kapitenët të skuadrave përcaktojnë paraprakisht se kush do fitojë dhe sa do fitojë, atëherë pse do të luhet ndeshja. Qartë. Pas takimit me Mogherinin, vetë presidenti Thaçi shpreu shenja tensioni kur nënvizoi se sa më shumë afrojnë bisedimet, aq më shumë shtohen dhe dallimet. A mendoni se do të arrihet një kompromis mes palëve? Kompromisi mes palëve është shumë i mundshëm. Serbia është dhe duhet të jetë e interesuar që të jap fund konfliktit me Kosovën dhe me shqiptarët në Kosovë. Po ashtu shqiptarët janë të interesuar. Por, për mendimin tim, zgjidhja është politike dhe morale. Zgjidhja morale ka të bëjë me atë që Serbia duhet të kërkojë ndjesë për krimet që janë bërë në Kosovë. Janë 16.000 viktima, 20.000 vajza dhe gratë përdhunuara, 40.000 banesa të shkatruara plotësisht gjatë luftës së vitit 1999 dhe 20.000 tjera pjesërisht. Do të thotë që i gjithë ky dëm, i gjithë ky shkatrim, i gjithë kjo dhunë, duhet ka përgjegjës. Së paku përgjegjës moral dhe politik. Dhe ky përgjegjës është Beogradi. Madje janë kryeministri i sotëm dhe ministri i jashtëm i sotëm, të cilët kanë qenë ministrat Miloševićit në kohën e dhunës dhe terrorit në Kosovë. Janë edhe eksponent të atyre ngjarjeve. Në këtë kuptim është detyrim moral që të kërkohet një ndjesë. Është krejt e natyrshme. Së dyti është zgjidhja politike, përcaktimi i vijave të sjelljes politike midis të dy shteteve, në të mirë të dyja palëve. Respektimi i integritetit territorial është alfa dhe omega e çdo marrëdhënie në botë. Në historinë e zhvillimit të shteteve të botës, në historinë e qeverisjes në botë, vetëm konfliktet territoriale kanë quar gjithmonë në luftra. Dhe e vërteta është se nëse ndryshohen kufit, pa vullnetin e qytetarëve, jo të politikanëve, atëherë pa dyshim që do ketë konflikt. Një tjetër pikë ku do doja të ndalesha është edhe situata në Maqedoni. Kancelaria Merkel evitoi një takim me presidentin Ivanov, ndërkohë që u bëri thirrje qytetarëve që të dalin më 30 shtator në votime për referendumin në lidhje me çështjen e emrit. Si e vlerësoni këtë shmangje, po themi, të takimit Merkel me presidentin Maqedonas? Presidenti Ivanov është prej kohësh në konflikt të hapur me kryeministrin e vendit dhe natyrisht që ky zhvillim në Maqedoni ka pasoja negative. Zonja Merkel
dhe udhëheqësit e tjerë politik në Europës, zotin Zaev, e kanë konsideruar si udhëheqësin e vetëm politik Ballkanit që është i interesuar vërtet dhe sinqerisht për integrimin e Maqedonisë në strukturat euro-atlantike, ndërkohë që për udhëheqësit tjerë ballkanik, vlerësimi është që nuk janë serioz dhe nuk kanë angazhimin e duhur dhe të nevojshëm për secilin politikan tjetër në rajon përveç se zotit Zaev. Në këtë kuptim, përkraja e zonjës Merkel për zotin Zaev është e motivuar, është e qëllimshme, është pozitive do ta quaja. Në fundit ai është promotori i marrëveshjes me Maqedoninë, është edhe njëkohësisht organizatori dhe prisi kryesor i rezultatit po në referendumin e 30 shtatorit, dhe si i tillë ai ka patur, ka dhe do ta ketë padyshim nëse vazhdon me këto sjellje mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe të zonjës Merkel, e cila është për mendimin tim motori i zhvillimeve në Bashkimin Evropian. A mendoni se do të jetë i suksesshëm referendumi më 30 shtator? Unë mendoj që referendumi do jetë i suksesshëm për disa arsye. Së pari sepse shqiptarët janë pjesa më interesuar për integrime euroatlantike. Dhe ndryshimi i emrit nuk prek interesat e shqiptarit. Por unë besoj dhe mendoj që nuk i prek as interesat e maqedonasve. Megjithatë, politizimi i çështjes nga ana e opozitës do të bëjë që një pjesë apo ndoshta edhe gjysma e popullsisë maqedonase të votojë kundër. Por vota pro e shqiptarëve dhe vota pro e pjesës tjetër të maqedonasve sigurisht që do të japi legjitimitet dhe do të thotë po referendumit të 30 shtatorit të këtij viti. Rezultati po i këtij referendumi është një sukses i madh, jo vetëm për Maqedoninë, por për Shqipërinë dhe për gjithë rajonin, sepse Maqedonia do të jetë anëtare e NATO-s, do të jetë anëtare e Bashkimit Evropian. Kemi ardhur në fund të intervistës. Ju falenderoj që ishit i pranishëm. Faleminderit juve.